Për çfarë po mendon? Pse nuk më dëgjon fare? Më duket se ai turku të ka larë trurin. Zëri Martinit po bëhej më I fortë. Ajo ishte e heshtur, por e shikoi Tarion me gjykim. Orti dhe Martin u bën miq në shkollën fillore. Martin ishte I gjatë, I holl, me flok kafe dhe sy kafe. I pëlqente të lexonte që I vogël dhe gjithashtu I pëlqente të mësonte për teknologjinë ushtarake. Ai ishte I zgjuar, I arsimuar dhe I orientuar drejt qëllimeve. Orti ishte një bjonde e holl, me sy blu, me gjatësi mesatare, e cila nuk mund të ndalonte së tërhequri vëmendjen e djemve. Buzëqeshja dhe qeshura e saj e lezetshme I shkrinin të gjithë, të rritur dhe fëmijë njësoj. Si fëmijë Orti ishte gjithmonë e njohur, kështu që në festa dhe më vonë në klube, ajo ishte gjithmonë e rrethuar me njerëz. Megjithatë, ajo kurrë nuk ka pasur ndonjë lidhje serioze. Martin ishte I pashëm, kështu që vajzat gjithashtu I kushtonin shumë vëmendje. Ata shpesh bënin shaka me njëri tjetrin për seksin e kundërt, por këtë e bënin vetëm nga xhelozia, edhe pse asnjëri nuk do ta pranonte këtë. Tashmë kishin vendosur që nuk do ta prishnin miqësinë e tyre duke u lidhur, kështu që ajo vazhdimisht kalonte me djem pa I dhënë një shans Martinit. Martin ndjeu se ajo ishte e largët dhe kishte frikë të bënte një gabim, kështu që ai mbeti një mik I besuar që mund ta ndihmonte, ta mbronte ose ta mbështeste sa herë që të ishte nevojshme. Ajo ishte një shoqe mrekullueshme, e besueshme, që mund t'i thoje çdo gjë. Kur mbaruan shkollën e mesme, shkuan në fakultet. Martin u bë ushtar dhe Ordi u bë një menaxher e PR-i, dhe tani punonte për një kompani të madhe prej një viti. Ajo ndërronte të hapte agjensinë e saj të reklamave dhe të bënte punë PR me markat e famshme. Martin dhe Ordi ishin ulur në kafenen e tyre të preferuar me kërkesën e saj për t'i treguar atij një lajm të rëndësishëm. Ajo po martohej. Ahmeti kishte propozuar dhe ajo ishte e lumtur, por Martini nuk e ndau plotësisht atë emocion. Në fakt, ai reagoi negativisht dhe ashpër ndaj ngjarjes së ardhshme. Tashmë shikoi në heshtje shokun e saj të frustruar, të zemëruar që po jepte leksione dhe mendoi për një gjë. Ai ishte kaq I ëmbël dhe kur është kaq I zemëruar, duket se kemi qenë miq gjatë gjithë jetës sonë. Çfarë do të bëj pas dasmës? Në fund të fundit ne nuk do të jemi më miq. Kjo nuk ndodhi sepse ajo do të shpërngulej në një vend të ri, por sepse I fejuari I saj, një burr nga Turqia, ishte shumë xheloz. Ai kishte thënë shumë herë se mendonte se ishte e papërshtatshme që ajo të kishte ndonjë marrëdhënie të ngushtë me burra të tjerë. Martini ishte një mik shumë I çmuar dhe mendimi për ndarjen prej tij e rëndonte shumë. Por Ahmeti e donte atë dhe ajo mendonte se kufizime si këto nuk bazoheshin në asgjë tjetër veç se xhelozi. Martini nuk po qetësoi. Ai kishte dhënë leksione për një orë dhe për një sekondë, ajo madje mendoi se mund të ishte më mirë pa të. Si e ka emrin? Ahmet, ai quhet Ahmet. Mos u bëj sikur nuk ja mban mend emrin, e korrigjoi ajo duke rrotulluar syt. Martini e ngatëroi në mënyrë shprehëse emrin e tij dhe u soll sikur nuk e mbante mend. Ai absolutisht nuk ishte dakord me zgjedhjen e saj. Ndoshta nuk mund ta kuptosh, po shkatërron jetën tënde. Po karriera dhe kompania që dëshiron të hapësh? Mendon se do të mbështes, ai do të mbyll në shtëpi. Dëgjo, unë nuk dua të të mërzit. Unë jam shoku yt dhe dua më të mirën për ty, por nuk mundi. Po të ishe miku im, do të ishe lumtur për mua, u përgjigj Ordi ofenduar. Më fal, thjesht dua të them të vërtetën siç është. E vërteta ndonjëherë mund të të lëndoj, tha Martin. Gjithçka që po thoni është vetëm stereotip. Ahmet dhe familja e tij janë njerëz modern dhe ata tradita të vjetra janë të kaluarën. Tha ajo duke lënë më njanë shqetësimet e ti. Unë të garantoj se nuk do të jesh gruaja e ti e vetme. Ai vazhdoi të përshkruante jetën e saj tragjike. Ajo nuk mundi të përmbajë dhe shpërtheu në lot pas asaj që tha ai. Martin donte të thoshte diçka tjetër, por nuk mundi. Ai ul pran Ordit dhe e përqafoi. Mos qaj, përndryshe faqet e tua do të skuqen dhe hundët dhe sy do të të mbyten. Atëherë sultani ynt nuk do të dojë të të çojë në pallatin e tij. E ngushëlloi atë butësisht si një fëmijë. Për herë të parë, Martin nuk e dërgoi Ordin në shtëpi për shkak të diçkaje që duhet të bënte, por ajo e kuptoi. Ajo e pa Martinin të largohej dhe kishte një peshë në zemrën e saj, por ajo buzëqeshi dhe u përpoq të ishte lumtur. Biezilia e telefonit dhe në ID-në e telefonuesit ishte Ahmeti. Shoqja e saj, e cila me të vërtetë donte të takonte të huaj, u regjistrua në një aplikacion takimesh dhe e regjistroi gjithashtu Ordin. Ajo u takua me Ahmetin dhe ata filluan të bisedojnë. Në fillim Ordi dhe Ahmet nuk e menduan shumë komunikimin e tyre, megjithatë Ahmeti ishte në gjendje të tërhiqte vëmendjen e saj.
A i dha komplimente, i tha sa gjërat të mrekullueshme dhe i dërgoj lule shumë herë, kështu që Ordi e rimendoj mardhënjën e tyre. A ishte i pashëm, simpatik, fliste mirë anglisht dhe kujdese mirë për të. A i tha si ishte një biznesmen mjafti sukseshëm. A ti i pëlqente të tregonte fotografi të vendit të ti. A i kishte një shtëpi të mrekullueshme, giste makinat të shtrenta dhe shkonte në klube dhe hotele të maniqme. Të gjitha fjalimet e ti joshëse u kthyen shpejt në pranime dashurie. Një ditë a i tha saj se kishte një surprizë për të që po dorëzohej. Imaginoni habin e saj kur hapi derën dhe e pa atë. A i po qëndronte atje me një buqet, tha se e donte dhe i kërkoj të martoj me të. Dasma organizua 3 muaj më vonë. Familia Medit duhet të mbulonte të gjitha shpenzimet për ceremoninë. Ata vendosën të jetonin në Turqi në shtëpinë e bukur të Ahmedit. Ahmed vendosi të qëndronte me Ordin. Ahmedi fliste me familjen e tij çdo ditë, gjë që e bëri Ordin të mendonte se ishte një njeri familjar. Ajo nuk foli me ta sepse nuk fliste gjuhën. Asaj lindi ideja të mësonte turqishtën dhe ta befasonte në dasmën duke i thënë zotimet në gjuhën e tij amtare. Ajo gjeti një mësues që i premtoi se do t'i mësonte sa më shumë që të ishte mundur në atë harë kohor të shkurtër. Kështu që Ordi shkoi në të gjitha mësimet e saj dhe bëri të gjitha detyrat e shtëpisë dhe kalonte kohën e lirë me një fjalor dhe duke parë filma turq që rekomandonte mësuesja saj. Si një person punëtor i orientuar drejt qëllimeve, ajo mori rezultatet që donte. Një ditë gjatë një telefonate tjetër me familjen, ajo vëriti se kuptonte atë që po thoshte Ahmedi, por ajo që dëgjoi e tmerroi. Nga bisedat e Ahmedit me vëllain e tij, ajo kuptoi se ata kishin borxhe masive. Ai kishte planifikuar të shiste shtëpinë e Ordit për të përmirësuar pak gjendjen e tyre financiare. Ai kishte marrë një tjetër kredi për këtë udhëtim. Ajo që dëgjoi më pas e shkatërroi. Ahmed e pyeti vëllain e tij për një vajzë me të cilën do të prezantonte tashmë pas dasmës, e cila do të bëj gruaja e tij e dytë. Nga biseda e Ahmedit me nënën e tij, ajo mësoi se vajza ishte e re dhe shëndosh dhe se do ta ndihmonte për çdo gjë. Pas përfundimit të bisedës, Ordi u kthye në turqisht. Ahmed ngeli i shtangur kur dëgjoi Ordin të fliste në gjuhën e tij. Ai u përpoq të justifikohej duke provuar me fjalë të buta dhe duke i puthur duart, por ajo u largua. Nga njëra anë, ajo u lëndua nga mashtrimi dhe tradhia. Nga ana tjetër, u lehtësua. Një orë më vonë, ajo ishte përlotur, e varur në qafën e Martinit, i cili u përgjigj telefonatës së saj të parë. Ishte budallallëk, pse nuk të dëgjova? Më paralajmërove. Mendova se ai më donte dhe se do të më mbante në krah. Doja një jetë të bukur si në një film. E di, më ofruan punë në një shtet tjetër. Fillimisht doja të thoja jo që të isha më afër, por kur më the se do të martohesh, u pajtova dhe firmosa letrat. Është një punë e mirë me një rrok të mirë, tha Martini pa pritur. Kjo do të thotë që po largohesh? Sigurisht, të kuptoj, përshpëriti ajo pasi uli syt. Ajo e kuptoi se nuk kishte të drejtë ta mbante. Ishte jeta dhe vendimi i tij. Papritura e ngriti kokën e saj dhe e pa drejt në sy dhe e pyeti. A do të vish me mua? Të kam dashur që në shkollën fillore. Ti gjithmonë ke folur për misin tonë, kështu që kisha frikë të merja hapin i pari dhe të refuzohesha. Odri me lodhë në sy pranoi dhe ajo gjithmonë e kishte dashur djalin, por pa guximin për t'ia thënë. Atëherë marto me mua. Odri tha po. Gjithçka po ndodhte aq shpejt, por vajza përfundimisht ishte lumtur pas traumave që kaloi e pas mashtrimeve të Ahmed. Tani kishte dritë në fund të tunelit dhe lumturi në sytë e saj. Miq, me shpresë se ju pëlqeu kjo video, ju ftojmë të bëni subscribe kanalin tonë dhe të klikoni zilen për më tepër video si kjo.